Të nderuar kolegë, Duke qenë se jemi duke diskutuar projektligjin “Për ndryshime në sistemin arsimor parauniversitar në Republikën e Shqipërisë”, unë dua së pari të falënderoj zonjën Ina Zhupa, e cila ka nisur një debat në Parlament, duke e detyruar qeverinë të imponojë një ndryshim që ishte shumë i nevojshëm për sistemin parauniversitar. Vetë jam një deputete që në këto vite kam propozuar shumë ligje dhe sigurisht që ndiejmë keqardhje që puna jonë nuk ka vlerë, sepse duket sikur çfarëdo iniciative propozon opozita, mazhoranca e refuzon. Por puna merr papritur vlerë kur iniciativa ligjore kopjohet nga mazhoranca dhe nuk ka rëndësi se kush e ka emrin dhe kush e çon në fund, rëndësi ka që këta qytetarë të përfitojnë, që këta arsimtarë të përfitojnë dhe një e drejtë e mohuar të vihet në vend. Kështu që, zonja Zhupa, përgëzimet besoj shkojnë për ju, por edhe për qëndrueshmërinë në këtë çështje, që nuk ka pak kohë, por ka vite që diskutohet. Së dyti, duke qenë se e kam kërkuar që në fillim të seancës fjalën, por ka qenë e pamundur që të flas, dua të ngre një shqetësim që ditët e fundit, javën e fundit, në fakt ditët e fundit, ka qenë shumë prezent. Të gjithë jemi njohur me një editorial për sa i përket integrimit të përshpejtuar ekonomik të Ballkanit Perëndimor në tregun e përbashkët dhe në zonën Schengen, duke shtyrë anëtarësimin e plotë institucional të Shqipërisë për më vonë, e cila po paraqitet si një zgjidhje pragmatike në kohë tensionesh gjeopolitike nga dy vende që, në fakt, nuk shquhen as njëri, as tjetri për demokraci dhe zbatim të ligjit. Kjo politika e jashtme me Twitter dhe kjo politika e jashtme e qëndrimeve nëpërmjet gazetave duhet të përfundojë. Parlamenti i Shqipërisë ka nevojë që të marrë vendimet e duhura, të pjekura dhe ka nevojë që të përfshihet në vendimmarrje, sidomos për interesa strategjikë dhe për të ardhmen e Shqipërisë, e cila shqiptarët e kanë zgjedhur me kohë, në fakt, që do të jetë në Bashkimin Europian. Ky nuk është një problem teknik. Ky është një problem themelor. Bashkimi Europian nuk është thjesht një treg pa tarifa doganore, është një rend demokratik i ndërtuar mbi institucione të forta, mbi barazi para ligjit dhe një kufizim të pushtetit. Ky rend nuk është funksion i ndarë në pjesë. Historia e zgjerimit nga viti 1989 e ka provuar qartë: integrimi ekonomik ka qenë gjithmonë pasojë e një transformimi institucional, jo zëvendësim i tij. Vendet që janë anëtarësuar kanë ndërtuar një shtet funksional, drejtësi të pavarur, rregulla të qëndrueshme. Nga ky mjedis operues ka lindur më pas, si rrjedhojë, edhe rritja ekonomike, edhe prosperiteti për qytetarët e tyre. Baza e këtij prosperiteti ka qenë demokracia funksionale dhe sundimi i ligjit. Sot kërkesa me gazetë e Kryeministrit të Shqipërisë për t'i marrë përfitimet ekonomike përpara se të përfundojë procesi i transformimit demokratik e përmbys këtë logjikë. Përfitimet vijnë përpara standardeve. Kjo është një kthesë e rrezikshme që në afatgjatë nuk i shërben askujt, as vendeve kandidate, as Bashkimit Europian. Nuk mund të përthithësh fondet e BE-së pa garantuar standardet e institucioneve të BE-së. Fondet e BE-së janë të lidhura me shtetin e së drejtës, me konkurrencën e ndershme, me transparencën. Në qoftë se ne e ndërtojmë integrimin mbi premisën e vetëm përfitimit të fondeve përpara ndryshimeve demokratike, atëherë ne rrezikojmë që ta humbim këtë proces, ashtu siç e kemi humbur për 12 vjet të gjata në drejtimin e kësaj mazhorance socialiste. Qytetarët shqiptarë nuk janë të lodhur nga Brukseli, në fakt, ata po largohen të shumtë në numër drejt Brukselit. Ata janë të lodhur nga mungesa e drejtësisë dhe barazisë në shtëpinë e tyre. Të dhënat e Barometrit të Ballkanit tregojnë që prej vitesh një paradoks domethënës ekziston. Mbështetja për BE-në është më të lartat në rajon, ndërkohë që besimi te qeveria, besimi tek institucionet vendase është i ulët. Integrimi shihet si një garanci standardesh, jo thjesht si një lehtësi lëvizjeje. Nëse sot u japim qeverive vetëm aksesin e zgjeruar ekonomik, pa garantuar institucionet e forta, ne rrezikojmë të forcojmë pikërisht deformimet që qytetarët duan të kapërcejnë. Kjo është një lojë me humbës të dyfishtë. Së pari, humbet e ardhmja europiane e Shqipërisë dhe më pas humbet edhe procesi transformues, që fatkeqësisht në këto vite të gjata lëngimesh nuk po vjen. Shembujt janë konkretë: bujqësia shqiptare vazhdon të përballet me braktisje, me mungesë reale; në ekonomi konkurrenca deformohet nga klientelizmi dhe përqendrimi i vendimmarrjes. Hapja drejt tregut europian, pa korrigjuar këto mangësi, vetëm se do të rrezikojë që t'i zgjerojë pabarazitë. Një treg i lirë kërkon rregulla të forta, kërkon një ekonomi të hapur, kërkon drejtësi të pavarur, kërkon një shtet që e shmang llogaridhënien, ashtu siç po ndodh sot gjithmonë e më shumë në Shqipëri, dhe jo një shtet që kërkon rrugë të shkurtra. Thuhet se integrimi ekonomik i përshpejtuar do ta mbrojë rajonin nga influencat malinje, por influenca më e madhe malinje që ka Shqipëria sot është në qeverisje. Nuk ka absolutisht asnjë influencë tjetër dhe asnjë të keqe tjetër, përveç asaj që po na qeveris. Ka raste pa fund të ligjeve që janë miratuar në këtë Parlament. Për këtë arsye, procesi transformues i Bashkimit Europian, ai që kërkon reforma reale në shtetin e së drejtës dhe ndërtimin e një rendi kushtetues funksional, nuk është pengesë për stabilitetin, është garanci për të. Ekziston nga ana tjetër edhe një rrezik tjetër, një rrezik edhe më i heshtur, fakti që Shqipëria mund të kthehet në një periferi të përhershme, një model ku vendet marrin fonde për akses tregtar, por mbeten me status të paqartë politik, me llogaridhënie të dobët, një formë e re ballkanizmi që qeveria shqiptare e ka shumë qejf, jo territorial, por normativ, një ndarje brenda projektit europian, ku barazia e standardeve do të zëvendësohet nga menaxhimi i diferencave. Shqipëria nuk duhet ta synojë këtë. E për këtë, me keqardhje, kemi vënë re se javët e fundit Shqipëria nuk është më në agjendë për t'u diskutuar. Prej javësh shtyhet vendimi i COELA-s për të marrë në diskutim raportet IBAR, që duhet të ishin marrë këtu e javë më parë. Dhe ditën e hënë Mali i Zi diskutoi raportin e tij të radhës, por Shqipëria i mungonte agjendës së mbledhjes. Ashtu siç e keni vënë re që edhe ndryshimet e qeverisë duket se nuk e kanë ngrohur Brukselin. Ne presim akoma që të zbatohen vendimet e Gjykatës Kushtetuese. Ndryshimet e njëanshme të rregullores vetëm e thellojnë përçarjen që ekziston sot ndërmjet qeverisë shqiptare dhe detyrimeve që ka Brukseli. Mbrojtja politike dhe përdorja e mandateve si një mburojë politike për mandatin e zëvendëskryeministres është testi nëpërmjet të cilit kalon Shqipëria në procesin e integrimit. E duke qenë qartësisht në shkelje të këtij testi dhe të kësaj prove, sigurisht që qeveria shqiptare nuk ka se si të zgjedhë tjetër, por zgjedh të bëhet bashkë me Serbinë për të propozuar iniciativa, të cilat, së pari, nuk kanë dalë nga ky Parlament dhe, së dyti, nuk dalin nga vullneti i lirë i qytetarëve shqiptarë. Qeveria që erdhi me pasaportën europiane dhe e ndante atë si tapitë e shtëpive, sot e ka çuar Shqipërinë në një kthesë shumë të rrezikshme, e ka vendosur Shqipërinë në një udhëkryq shumë të rrezikshëm për të ardhmen e saj. Dhe unë jam e sigurt që qytetarët shqiptarë sigurisht që e kuptojnë këtë. Qytetarët shqiptarë e kuptojnë se kur vjen radha për të mbrojtur korrupsionin apo për t'i qëndruar atij përballë, qeveria shqiptare zgjedh gjithmonë për ta mbrojtur atë. Qytetarët shqiptarë e kuptojnë që reforma në drejtësi selektive, ku disa janë më të barabartë se të tjerët, është pengesë për procesin e integrimit. Qytetarët shqiptarë e kuptojnë se zgjedhjet e lira dhe të ndershme, që janë një test për këtë proces, janë pengesë tjetër për integrimin, ashtu siç e kuptojnë që korrupsioni në tendera, në koncesione, ligjet selektive, shkelja e Marrëveshjes së Stabilizim-Asociimit, po kthehen gjithmonë e më shumë një barrë. Për këtë arsye, ky Parlament ka nevojë që të mbajë një qëndrim të qartë: së pari, të distancohet nga aventurat në të cilat Shqipëria po tenton të futet, ashtu siç ishte Ballkani i Hapur, e së dyti, të orientojë Shqipërinë drejt të ardhmes së saj europiane, si e vetmja rrugë pa kompromis për të ndryshuar Shqipërinë, për ta përmirësuar atë e së fundmi, për ta bërë atë anëtare të Bashkimit Europian. Unë jam shumë e sigurt që kjo nuk ka ardhur me këtë qeverisje, nuk do të vijë me këtë qeverisje. Shqiptarët janë shumë të sigurt që të gjitha ndryshimet madhore, që nga anëtarësimi në NATO deri te firmosja e Marrëveshjes së Stabilizim-Asociimit, kanë ardhur nën qeverisjen e Partisë Demokratike. Pavarësisht çdo lloj problematike, pavarësisht çdo lloj problemi, asnjëherë nuk ka pasur kompromis për të ardhmen e Shqipërisë në Bashkimin Europian. Kështu që u bëj thirrje kolegëve, të paktën atyre që kanë mbetur me arsye, të distancohen nga këto aventura e t'i ofrojmë Shqipërisë, t'i ofrojmë shqiptarëve atë të ardhme në Bashkimin Europian që e kanë dashur që në 1990-ën. Faleminderit!